Aeroporti ndërkombëtar në Tareza do të jetë sërish në fokus të autoritetit të konkurrencës për shkak të tarifave që aplikon. Gjatë këtij viti, konkurenca thotë se do të nisë një hetim të thelluar. Në raportin vjetor të 2019-s, autoriteti evidenton disa gjetje të kryera nga kompania audituese e pavarur mbi koncesionin e aeroportit, gjetje të cilat do të merren në konsiderat gjatë hetimit. Edhe aeroporti auditimit ka konkluduar mbi tarifat e larta që aplikon koncesionari. Si pas raportit të rishikimit të pavarur ekonomik të kontratës koncesionare të TIAS, vërehet se tarifat për shërbimet në tokë dhe ato për ulljen dhe ngritjen e avionit janë dukshëm më të larta se sa normat e paraqitura në planin e biznesit të kompanisë. Raporti evidenton atë që edhe më herët është thënë se tarifat e aeroportit janë dukshëm më të larta se vendet fqinje. Në përfundim të periudhës së vlerësimit, duket se TIA ka patur një rritje të fitimeve si pasojë të ardhurave të siguruara nga rritja e volumit të pasagjerëve dhe rritja e normës së menaxhimit të trafikut ajror krahasuar me vendet e tjera. Si konkluzion i rishikimit të pavarur ekonomik të kontratës koncesionare të TIAS, normat e fitimit të kompanisë TIA janë më të larta se sa të vendeve fqinje. Në gjetjet e audituesit të pavarur thuhet gjithashtu se nga anekset e kontratave nuk arrihet të evidentohet nëse tarifat janë të mbështetura në ndonjë metodologji të përcaktimit të tyre, si dhe nuk jepen detajime të kostove dhe elementeve përbërës, fakte këto që ngren pikpyetje për mënyrën se si janë përcaktuar tarifat e shërbimeve. Për të gjitha këto arsye, konkurenca do të hetojë dhe më pas do të rekomandojë për qeverinë hapat që duhet të ndërmerren.